tek rubrika 31 pyetjeve që kemi përgatitur për Blendi Vezion. Tani këto janë gjitha pyetje që Blendi sipas stilit të vet të folurit mund të qëndronte shumë gjatë me secilën, po unë do të mundohem të jem shumë shkurt. Do të kërkoj të përgjigjesh shkurt edhe sa më qartë për të kuptuar edhe ne për të marrë këtë informacion. Atëherë, le ta nisim me të parën, intervista e parë në karrierën tënde si gazetar. Cila ka qenë, mbaj mend? Intervista e parë në karrierën time si gazetar nuk besoj se e mbaj mend. Jo, e mbaj mend, ka qenë një intervist në gazetën Studenti, që më ka bërë kryedaktori i gazetës Studenti në atë kohë, lidhur me një rubrik që unë me Ben Blushin bënim. Ne ka bërë të dyve. Si e menaxhon Blendi stresin? Se gazetaria dhe profesioni gazetarit është një profesion që ka shumë stres. Tash i kam eksperiencë dhe arrita menaxhoj. Natyrisht ka shumë stres patjetër. Arë menaxhoj me eksperiencë. Po e para tani nuk kam më shqetësim, nuk më shqetëson asgjë. Shikoj, vjen një moshë që ti e kupton që presionet, tensionet, gjërat ti kalon me shumë shpërfillje. Dhe edhe të tjerët që mundohen të stresojnë e kupton që ty s'të prek kjo dhe heqin dorë. Këshilla më e mirë që do të jepje Blendit 19 vjeçar sot. Atë kam thënë çdo njeriu që më ka pyetur dhe çdo njeriu jap një ditën këshill, ndiq pasionin tënd. Të njëjtën gjë i kam thënë gocës time, unë mund të jap këshilla për çdo gjë që më pyet, por në fund fare ndiq instinktin tënd sepse njeriu duke ndjekur instinktin dhe pasionin e tij mund të gabojë shumë herë, po 19 vjeç njeriu le të gabojë sa duhet. Po jo çdo 19 vjeçari, vetes tënde 19 vjeçar, duke pasur parasysh se si ka rrjedhur jeta. Absolutisht asgjë. Nëse do të kesh pas dhe do të atakoj, kam bërë shpesh herë këtë pyetje. Mos shqetësoj, për çfarë ke qenë ti i shqetësuar kur ke qenë 19 dhe çfarë në fakt ka dalë ndryshe gjatë punës? Unë nuk kam qenë i shqetësuar në 19, ka qenë i shqetësuar i mat, i cili vazhdimisht më thoshte, mos shkon në shkollë të lartë, se do mbarosh, do të hedhin veri, do ngelesh andej, bëj këtu. Unë thosha punë e madhe do vi, do diçka do ndodhi dhe fakt ndodhi, kështu që nuk kam pasur në një alarm vetvete as një shqetësim, e vetmja gjë që kam bërë çdo gjë që kam dashur. Domethënë, familja ime iku në Amerikën, si ka vendosur të rrihen në Shqipëri, çdo gjë që kam bërë sot që e mendoj, nuk jam bërë pishman. A ka gjëra që mund t'i bëja më mirë? Sa duash, po në jetë s'ka gjë që përmirësohet. Gjithmonë ecim mes alternativash edhe gjithmonë zgjedhim njërin prej tyre. Cili është pseudonimi që me cilin ka thirrur në fëmijëri? Në gjimnazëm të rrisnim Butragenjo. Si, si? Butragenjo. Ishte emri një futbolisti spanjol. Se ti ndosha për një gjeshmëri fizike në fytyrë. Po ndërkohë luan, ke luajtur futboll? Jo, jo, s'është luaj futboll, po e kisha, luaj futboll si gjithë tjerët, po jo futbollist me me profesion, domethënë, jo me klasat sportive që njiheshin atko. Po, cila është pija e preferuar e Blendi Feviziut? Vera e kuqe. Vera e kuqe. A bën trajtime estetike Blendi Feviziut? Jo, s'para. Do në qofë se s'put masajet në njerë kur uftoj, që jam për... Trajtime estetike, ato janë të tjera gjë. Cili është... Por me gjitha të vlerësoj shumë njerëzit që kujdesen për vete, nëse mos duket si kur... I vlerësoj maksimalisht njerëzit që kanë kujdes për vete. Cili është filmi i fundit që ke parë dhe që t'ka pëlqyer, t'ka lënë mbresa? Filmi i fundit që kam parë shumë... Kam dhe disa filma, ki përësu që unë fokusohem më shumë të filmat historik, së fundi ripash. Një nga filmat më të jashtëzakonshëm, Abraham Lincolni, është një film fantastik për të parë, që tregon se si qenia njerëzore ndonjëherë transformohet në po quaj në dispozicion të idesti. Abraham Lincolni, një nga njerëzit më të ndershëm të historisë së botës, arriti të merrte përmes rrëshfeteve dhe makinacioneve një votë, pra të blinte vota, për të miratuar një ligj që ishte një nga ligjet më të rëndësishme që njerëzimi ka njohur, ai i abrogimit të skllavërisë. Qëllimi justifikon mjetet. Skllavërisë. Është e vështirë, në film ti e kupton dilemën midis ndershmërisë dhe përdorimit mjeteve të pista për të arritur një qëllim të mirë, po është shumë interesant. Shteti i parë i huaj që ke vizituar? Italia. Cila është ëmbëlsira jote e preferuar? I shijon ja ëmbëlsira? Baklavaja, hashtu. Baklavaja. Cili është një objektiv që ke vendosur për të ardhmen tënde, tani që flasim? Jo, s'kam objektiv, një objektiv kam pasur që të shkruaj këtë libër që quhet Tirana e Nonës, si konsideroj nga librat e mi më të mirë, do shkruaj edhe një libër për gjithë ato që mund të quhet karriera ime, por do ketë kohë akoma. S'kam ndonjë objektiv. Ose po më quhet objektiv udhëtimet që dua të vizitoj sa më shumë vende. Gjyra jote e preferuar? Bluja më shumë. Cila është gjëja më e bukur që të kanë mësuar vajzat? Gjë më e bukur që kanë mësuar, të kthehem në shtëpi me qef. Pse, më përpara jo? Jo, po është tjetër gjë kur ti ke entuziazmin që
të pret vajza që për jashta fillon, un kam një formul që sa ju them ku e ka babi gocën e vet, për gocën e vogël, të njëjtën nga pasurtë e Michelin kështu. Po, duket sikur prindrit kur bëjnë prindër duket sikur din gjithçka dhe janë aty për të mësuar fëmijët. Po fakt ndodh shumë shpesh që edhe ne mësojmë prej tyre. Po, patjetër. Ka sjellje të tyre që na habitin. Po, hyre në atë pikë të themun teknologji, vajza ime që është 7 vjeç më mëson mua për përdorimin e ca gjërave, kështu që nga ky aspekt po. Më thuaj emrin e dikujt që e konsideron si ikon të gazetarisë. Në nivel ndërkombëtar, si ta mendosh? Nivel ndërkombëtar nuk është që mund të them që mua një nga njerëzit që më ka mahnitur me gazetarinë etike që në Kurcio Malaparte. Ai është midis letërsisë dhe gazetarisë, ki parasysh ka milituar deri diku nga vitet 50, se dikur ka vdekur egzaktësisht, ka qenë aktiv luftën e dytë botërore, po i ka mahnitës reportazhet e tij. Reportazhet dhe librat që ka shkruar. Momenti më i vështirë në karrierën tënde? Momenti më i vështirë më duket se kam thënë diku, nuk jam shumë i sigurt, ka qenë një moment ime më ndrojet në Boston, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u deshën 6 ditë, 7 ditë që të vinte trupi i saj, ne shkuam bëm varrimin, të nesmen unë duhet të nisesha për në të pasnesmen, duhet nisesha për në Kosovë, se kisha lënë një intervistë shumë të rëndësishme me Hashim Thaçin, që në atë kohë akuzua nga Dick Martin për këtë gjë që po gjykohet sot. Kisha lënë një intervistë me të, ndërkohë kisha 4 ditë kisha futur emisione të regjistruara se duhet rria në shtëpi prisja njerëz. Atë ditë kur po bësha gati të nisesh, më than që daja i mamit, njeriu që më kishte rritur, që rrinte në shtëpi me ne po aty, kishte ndruar jetë ai. Ishte një dilemë e tmerrshme sepse ndërkohë u detyrova të mbaroj gjitha gjërat. Mora në telefon, thash nëse mund të më vinin një eskort policie në pjesën e Kosovës, se rruga jon ishte bërë ndërkohë, pra mund të shkoj. Ata më vunë, fakt, një eskort që unë të arrija dhe kam rritur 4 minuta para emisionet, po imagino se si mund të shkoj njeri unë emision kur një dit para ka varosur nënën, një dit tjetër njeri unë më të afërt. Me gjitha të nuk, nga njerë tje kupton që raporti me detyrën shitil që ti nuk mund të shkosh. Dhe këtë gjë jo them shpesh tjerëve, disa e thjesht duket kur e shef nga jashtë, po ti ka ditë që jemi 40 temperaturë dhe ti duhet të jesh aty në studio, sepse ti s'mund ta lësh studion bosh. Në 25 vjet e gjysmë mos ka munguar asnjë ditë të vetme. Ti mund të kesh ditë që mund të jesh i mërzitur, ti mund të kesh shqetësime tua personale, ti mund të kesh shqetësime familjare, ti mund të kesh lodhje fizike, shëndetësore, po ta thash, me 40 kam hyrë në studio. Domethënë marr një gjë për të mulur tension, duhet rridhen këmbë, ka qelluar që i kam thënë stafit më vini një stol që të paktën mos ndjej lodhjen ose mos merren mend. Dhe askush që është përballë televizorit nuk do t'ia di fare për këtë. Si e ti, si e ti, ai të gjykon. Po mirë, dhe s'ka për detyrë ta kuptoj se s'ka punë, ai vjen të shoh. Jo, e kanë fjalë as nuk duket. Do ti vazhdon edhe e çuditë si njeriu mbledh energjitë, ë, për të bërë sërish. Dhe kjo është një gjë pa lënë kuptoj që ka gjithë. Kjo është një gjë, ka njerëz kur më thon për shembull, shikoj sot jam mirë, sot jam stres kur i dëgjoj, më duket një absurditet i madh sepse në raportin që kemi ne në punë, kjo fjalë nuk ekziston. Ne nuk e kemi kur luksin e manifestimit një gjëje personale se ti je në raport me shikuesit. Kur shikuesi se din 25 vjet se çfarë problemesh mund të kem pasur unë? Jo vërtet. Cila është motoja që të ka shoqëruar gjatë gjithë jetës tënde? Motoja? Motoja. Besoj që puna shpërblen gjithçka. Ëh, e bukur. Cilat janë tre fjalët me të cilën do ta përshkruaje jetën në Shqipëri? E vështirë? Shumë eksituese në kuptimin pozitiv të fjalës, do më thënë ti e gjithkohën përbalesh me sfida, dhe e treta shumë më komode se sa në vëndet tjera, për mua personalisht. Gjua e huaj që fletë më mirë? Midis italishtës, frëngjishtës, besoj? Po, më anglishtës, si ke përmë? Jo, edhe anglisht, pa tjetë. Se nga që se përmënda, po italishtën e frëngjishtën e më tjetë. Jo, më pyte ka fletë më mirë, besoj italishtën, besoj më mirë. Edhe si ke mësuar këtë gjuhë? Frëngjishtën kam bërë pak leksione, diku një 6 muaj në Mosgaboj, italishtën kam mësuar nga televizori, si pjesa më e madhe shqiptarëve, anglishtën kam mësuar me vesh, kam bërë një 3 javë, po kam mësuar me vesh nga udhëtimet në Amerikë. Anglishtën me vesh? Wow. Ke mbajtur ndonjëherë kafshë shtëpiake? Jo. Asnjëherë. Nëse do të kërkoni vajzat të mbajnë kafshë shtëpiake? Jo, nuk jam shumë fan si kësaj. Piktura... Nuk jam shumë fan, sepse duhet kujdesem dhe nuk kam kohë që të merrem unë dhe me to, se vajzat i duan për t'i përkthelur, por pasaj dikush do kujdeset. Piktura më e shtrenjtë që ke në shtëpi? Qo, piktura më e shtrenjtë, nuk e di, sepse ato duhet marrin një vlerësim nga specialist, po kam një pikturë që ka një vlerë shumë të madhe personale për mua. Është një pikturë që quhet Kënga Labe, është një pikturë e Max Velos, historia e saj është shumë e rrallë, Max e ka thënë dhe në televizion.
Ajo ka qenë një nga katër pikturat që i mbijetoi arrestimit të Max Velos dhe djegjeve të pikturave nga sigurimi i shtetit, sepse Maxi e kishte lënë shtëpinë Kadares. Kur Maxi doli nga burgu mas 8 vjetësh, Kadareja e thirrri në shtëpi dhe ia dha pikturën, dhe i tha po ta kthejmë që ti s'ke më piktura. Unë i shkova një ditë Maxit dhe Maxi nuk e jepte atë pikturë, nuk e shiste dhe unë i thash Max, një ditë ti ndoshta do vdesësh. Zdiet ku do shkoj piktura, me mua je i sigurt që ke më të sigurt se kur dhe Maxi më tha, merë tha, bëj një çmim që është shumë i lartë për atko, po unë jam mora, sot e mbaj në dhomën time të ndenjes, është një nga pikturat, është manica dhe si pikturë, jam shpesheri, thosha Maxi si ka mundësi që të kesh bërë këtë pikturë, dhe emocionalisht kjo ka një vlerë më të madhe për mua, po unë jam i lidhur dhe me piktura tjera interesante, dhe kam një koleksion shumë mirë pikturash. Shenja e horoskopit. Demi. E dëgjon horoskopin, do nuk di se nëse e pret ta dëgjosh, por kur të bie për je para televizorit edhe po flasin për Demin, nuk rita dëgjosh, nuk përqendrohesh. Okej. Ku i mban shënimet, në blok apo në telefon? Jo, shënimet i mbaj në telefon tani, po gjithmonë kur bëjmë mbledhjen mbaj një blok dhe një stereolaps që bëj skemën e emisionit. Shënimet i mbaj në celular. Dhe cila është diferenca sot që flet mes dy mënyrave? Shkrimi me stereolaps ka tjetër efekt, padyshim. Dhe jep rezultat tjetër në punë apo jo? Patjetër. Po për shkruaj të shkruaj edhe për shkruaj shkruaj në iPad, lexoj në iPad dhe shënimet i mbaj në celular. Po të vëshre edhe librin si libër fizik e kam shmangur sepse lexoj në iPad. Ke shkruar ndonjëherë poezi? Po, patjetër. Po të më kisha thënë përpara do të sjell një nga poezitë mia të fakultetit, po s'e kam vetë. Wow, ja do harrojmë për një herë tjetër, nuk mban mend asgjë përmendesh. Sa mbaj. Sa mbaj mend. Ku është vetëm pas një dekade? Pasi dhe paka shumë e morëm një lloj përgjigje. Jo, ky është i vetmi vend ku parashikimet nuk të ecin. Kjo që më mirë mos parashiko. Të pëlqen të bësh më shumë surpriza apo të të bëjnë surpriza, apo të marrë surpriza? Në përgjithësi nuk i kam shumë qejf surprizat, as kur bëj, as kur më bëjmë duket si një gjë pak e kërkuar. Çfarë nuk mungon kurrë në tryezën tënde të vaktit të mëngjesit? Oh, vetëm kafe në mëngjes. Vetëm kafe. Kafeja nuk mungon kurrë, kjo është e sigurt. Foto që mban në wallpaper në telefonit tënd? Me gocën kur ka qenë pambushur një vjeç dhe me gocën e madhe. Besoj që askush s'kishte pikë dyshimi për këtë, po jam kurioze të shohim foto sepse me siguri ka kuriozitet, mund ta kemi një plan. Edhe një foto shumë e bukur. Mbulova Alisin. Një foto shumë e bukur. Kjo është foto e bërë ditën e ditëlindjes time në 2016-ën, që i bie sa është gati 7 vjet tani. Goca ishte e vogël fare, s'kishte mbushur 6 muaj ishte pak. Goca madhe dhe kemi bërë në verandë në shtëpisë. Bukur. Dhe pyetja e fundit, cili është personaliteti i historisë me të cilin do kishe dashur të bëje një intervistë? Nga shqiptarët apo tuajt? Tuajt, tuajt. Personalitet historie, tani ti... Jo, ka dy personazhe, personazhi absolut në që kanë ndikuar në jetën time. Do të zgjidh po ti them 3 që jemi brenda ose po ti bëj 4 për shkurt fare. Personazhi që më ka mahnitur në fëmijërinë time, dhe cili ti dia çdo detaj të karrierës tij, çdo emër gjeneralëve të ishte Napoleon Bonaparte. Është absolutisht një personazh që ka ndryshuar historinë e globit dhe një prej gjenialiteteve që kanë lëvizur. Një personazh i dytë shumë interesant, që më ka intriguar gjithmonë është Winston Churchill, mënyra si ka lëvizur edhe jeta që bënte, jo vetëm arritjet politike, dhe i treti ka qenë Ronald Reagan. Reaganin kam dhe një kështu nuk e harroj kur, ditën që ai u zgjodh president, më çëzën gjumi, se unë isha 11 vjeç dhe i matë erdhi, ishte aq entuziast që u zgjodh një republikan sepse Jimmy Carter ishte shumë i dobët dhe ata mendonin që dhe erdhi te krevati dhe më tha, u zgjodh Ronald Reagan. Unë nuk e kuptova mirë se edhe për gjumësh dhe nuk e bëja dot diferencën. Dhe kur çova në gjestash, çysh ky president me këtë emër? Ja, i Jimmy e kishte shumë kollaj për Jimmy Carterit. Në atë kohë, pas ai madhe erdhi më tha, mos i thuaj njeriu që ne i pam që u bën zgjedhja amerikane se ishte problem. Po më pas e kam parë që ishte një president i jashtëzakonshëm. Do të thënë nga mënyra se si kam studiuar historinë. I vendosur më shumë sa thjesht i jashtëzakonshëm. Janë tre personazhe që më kanë intriguar më shumë. Midis tyre, nëse do ta them, ishte edhe Margaret Thatcher, që është shumë interesante, por edhe pse në Britani ka shumë debate për të. Kto ishin 31 pyetje, do doja ta mbyllja me një pyetje për televizionin sot, në fakt. Si gjykon ti, kualiteti i televizioneve i asaj që mënyrës se si bëhet televizion sot në Shqipëri? Duket se ka një përplasje zhanresh nga më të ndryshmet, ka duket se ka hapësirë për gjithë praktikisht, po ti si e gjykon? Çfarë momenti jemi duke jetuar? Shqipëria, shikoj, e para njëherë ka një transformim plot të mënyrës komunikimit masiv në të gjithë botën, rrjetet sociale, mediat online, kanë kthyer shumë gjëra, bota po në atë që u ndjek, bota po vjen duke u specializuar, që do thotë 4-5 televizione, për arsye se sot anglishtja do jetë dominuese në 50 ditët e ardhshme
në gjithë botën, 4-5 televizionet të mëdha, CNN-i, BBC-a, po që e Russia Today, pa orësi sa i për arsyet luftës është jashtë, po investimi tyre ishte, CCTV-a kinez, Euronews-i me CBS-in bashkë, ose disa kompani, po mundohen Al Jazeera, mbi gjitha, po mundohen të shtrihen në nivel global për të mbuluar lajmin. Pra, në qoftë se ti do kesh nevojë për një lajm, e shef kudo, ato po shtrihen dhe me deg. Ndërkohë, televizionet tjera generaliste po shkojnë gjithmonë më shumë drejt pay TV-s. Pra, ku gjëra më të mëdha jepen përmes pagesave dhe on demand. Pra, ti nuk pret orarin që dalë emisioni, ti futesh në platformë dhe shehën orë. Ky është një lloj transformimi i madh i botës. Nga ana tjetër, Shqipëria ka një kaos të numrit shumë të madh të televizionit qarkullojnë, cili vjen një kohë kur ajo torta e madhe reklamës po vjen duke u reduktuar. Dhe unë nuk e kuptoj cili është qëllimi i kaq shumë televizioneve, zakonisht ka një aksiom. Relativizimi i gjës është shumë dramatik se sa censurimi i gjës. Si do thotë, duke relativizuar të vërtetën, duke relativizuar lajmin me shumë portale, me shumë televizione, me shumë studio, nga ana tjetër i humb vlerën reale që ai ai ka, kështu që në këtë aspekt kemi një situatë kaosi. Megjithatë, televizioni është shumë i fortë, se duhet ndajmë një gjë. Unë merrem shumë statistika televizive për arsyet e emisionit tim. Ne kemi rreth 1 milion e pak, 1 milion e 100 mijë njerëz, janë mbi moshën 55 vjet, që cilët janë shumë të lidhur me televizionin. Rreth 650 mijë prej tyre, që janë mbi 65 vjeç, afërsisht edhe më shumë, janë si thuaç addicted nga telekomanda e televizionit. Nga ana tjetër, kemi një brez të dytë që lëviz midis 35 dhe 55 vjeç që televizionin e kanë shumë të rëndësishëm, po mund ta shohin kudo. Mund ta shohin në YouTube, mund ta shohin në kompjuter, mund ta shohin në iPad, mund ta shohin në celular dhe ke brezin e ri i cili është më shumë i lidhur me rrjetet sociale dhe me mediat online. Por në momentin që ky brez i ri hyn në punë, futet në karrierë, fillon të lëviz dhe interesi i tij drejt televizionit. Tani këto askush nuk e di as si do jetë ardhmja edhe në botë, ka filluar diskutimet ndaja si do jetë, çfarë ndryshime do ketë, si do jetë si televizioni, por në thel diçka do prodhohet pavarësisht se kush platforma që do shfaqet. Do shfaqet me orar fiksa, do shfaqet në një platformë ku ti ndjek gjërat tua, ajo do i takoj të ardhmës. Sërish fuqi do ta ketë fjala, pavarësisht se ka pasur platformë. Jo, bota njëhet ka tre ka tre momente kyçe në historinë e saj. E para kur nga tradita orale kalojnë në të shkruar, pra shkrimi ishte shpike e parë masive e botës, që u la trashëgimia e dijes. Ti dijen që kishe shkruhej në letër dhe lie. Dija, pra shkrimi, ishte dominus për rreth 2000 vjet në botë, 2500 vjet. Ndërkohë kur mbriti shtyp shkrimi, pra kur këto shkrimet që ti bëje me dorë dhe i depozitoje në bibliotekë, që po dije biblioteka ato, librari ato humbisnin, pra ndërkohë u shtyp shkrimi, shtyp shkrimi e shpërndau dijen. E shpërndau te gjithkush që e merrte librin në shtëpi dhe lexonte dijen. Dhe treta është interneti dhe taçi, të cilët sot e kanë çuar dijen në çdo xhep të njeriu. Ti e ke celularin xhep, do të shohësh tani diçka dhe ti e kontrollon këtu. Nuk do shkosh më në shtëpi të hapësh librin siç bëje para 15 vjetësh, po e ke dijen këtu. Dhe ne nuk e dim cila do jetë faza tjetër. Pra kjo fazë që ne kemi jetuar këto 25 vitet e fundit është një nga tre fazat më të rëndësishme të historisë të njerëzimit. Një pikpyetje e madhe mbetet gjithsesi, është se është duke evoluar me një ritëm aq të shpejtë gjithas tash vështirë edhe të bësh parashikime, po gjithsesi do ta mbyll me një të bukur për këtë sesi sa ka ndryshuar bota së fundmi. Në një nga dokumentaret për Churchillin shumë bukur thot, ai lindi në një kohë kur rrugët e Londrës ecej me karroca me kuaj dhe dritat e ndriçimit ishin me qiri dhe vdiq kur njeriu kishte shkuar në hapësirë. Domethënë brenda jetës një njeriu kishte ndodhur ky transformim i globit. Unë kam përshtypjen që kjo vlen më shumë se për këto për shqiptarët, të cilët kanë jetuar mbi gjitha dhe dy sisteme dhe jeta atyre ka qenë totalisht e ngjeshur me ngjarje të jashtëzakonshme historike. Të falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit sot Blendi Lëvizi, ishte një bisedë shumë e këndshme. E shijuam shumë të urojë sukses edhe më të mirat në punën tënde dhe në botimet e tua. Ne kemi publicitet, themi pas pak.